Ta ma kalon 2 minuta, par dy djali marrë me unë bukë. Po më thonë, vaksi, nëse s'darin qëta, që vitjen të mi pe gjemonije edhe me më. Unë e gypi drejtësi. Ishtë më së. Jo, së muna. Jo, puna e shkrume, së puna në shkru. Po. Po më thonë si vitjen të mi edhe këmë të thonë këmë raone. Edhe baba i tyne e ka marru planin për me gjujt atë qërë me mbulue vrasin. Për me mbulu vrasin. Po, edhe për betona, si dy javë për parën, në lokal, ku ku me me ta, me shta dy vetë ku një ku ka thonë, po flitet si kanë më gjujt autobusat pe terroristët. Në zot e në qerë për betona. Të shumë. Edhe si u bu vrasja, a u reagu për me, shosh, dhe që ditë, unë e kom ditë si ky është vrasë i gatitjen, e më pa kanë vrasë jo. Jo, nuk kom, unë pak jam më qetë, se unë e di kush më ka vrasë djali, e kom di fillim, jam lo drejtësisë, dhe krynë drejtësia, unë e kom be drejtësi, kom i ndjekë.